qofë se në interpellancë, po konvoka vetëm planifikim e kom para pai konftuar në iftar, pashin Islamin në aspekt besimtarëve që jenojnë, me një gjendje të kryme të ju, pra me një gjendje sigurë, gjitha masat që ndalin dhe gabimin e matem të tëre komit, jemi të i marë. Duke qenë se kryimi si ka angazhime, kjo është interpellanca e kërkuar në të është e rëndësishme dhe interpellanca mund zhvillohet vetëm me prezencën e ti. Duke qenë se ai nuk është për arsye vërtet objektive, atëherë ne propozojmë që kjo të shtyhet në një ditë tjetër me vendim të kryesisë dhe në koordinim edhe me kryeministrin mund ta caktojmë një herë tjetër.